komunikimi ka të bëjë edhe me aspektet të organizimit dhe riorganizimit të lëvizje sësajljiste për uh, integrim, e cila uh, vitin uh, 2016 e ka i vit mjaftë të rëndësishëm për të gjithë uh, riperëtëritjen uh, e sa organizative, që nga kartat e reja të antarësis, me cili do të pajiset gjdo antarë i dësis që nga themelimi e detek antarët më të rinjë, e detek zhjede e gjithë strukturave të dësis duke respektuar dhe patur në konsiderat të animë ndarjen e rejë administrative territoriale të vëndit. Dua të bëjt tjire gjithë antarëve të lëvizje socialiste për integrim që të marin kartat e reja të antarësis. Lëvizja se rrisë për integrim më bështetë gjitha format e partneriteti publik-privat që sielin investime, sidomos nga dhe kontribut nga sektori privat, në rritje në investimeve, në përmishësimin e shërbimeve ndaj qytetarve, ashtu si kurse opinioni është ngerkuar mjaft me një debat të zakonshëm lidhur me e efektivitetin e tyre në përgjësi është e rëndësishme të ecet drejt thellimit më teshëm të, të transparencës dhe të një përfshirje më të madhe të kuvëndit kur betë fjalla për investime apo për koncesione apo për kontrata të cilat e kalojnë mandatin e një e, qeverie. Kjo do të rrisi përfshirën e parlamentit, do të rrisi përgjëjsin e gjithë institucioneve të cilat të propozojnë e, partneritete të tila dhe naturisht do të rrisi besimin e publikut tek dobija e gjdo partneriteti apo koncesionit që do të miratohet dhe do të lërë më pak vënd për spekulime dhe manipulime të opinionit publik. Lidhur me qështje në tekreteve për e, dy zënsimet në qeveri, unë besoj se ne kemi nevoj për një klimë samë bashkëpunusëm e disë institucioneve në respekt të spatimit të kushtetutës, edhe besoj që uh, gjithë shka do të ecë, si pas parëshikime që bënë uh, kushtetuta, kështu që nuk kam asë një rësvje për të që në uh, i uh, shqetsuar, se një uh, iniciative t'il do të keqë përdoret për të, për të sjellë uh, konflikt apo kriza kushtetu artificiale dhe të panevojshme. Unë kam patur që në fillim besim të plot se reforma në drejtësi do të realizohet në kone dur dhe me cilsin e duhur. Jam i habitu së përse shpesh dhe gjoj alarme të panevojshme pëse nuk po miratohet, pëse nuk po bëhet, ndërko që e vërteta pa diskutushme është që e gjithë gjenda e kësaj reforme, nga fillimi, pra nga kritja e komisionit posaqën parlamentar për reformën dhe i cijë, dhe i dani, ka ecur si pas afateve të parashikuara. Dhe dihet se ne kemi qënë dhe jemi të kushtëzuar në agendën tonë për kurorëzim në kësaj reforme, edhe nga agenda e vetë komisionit të Venecias, të cilin e kemi pranuar të gjithë faktorët dhe gjitha palët këtu, si gjykatësin më të mirë të standarteve europiane të kësaj reforme. Lidhur me qështje në biro setimit, ndoj që kjo ka qenë qështje diskutushme për shkak të ankimimit të opozitës në gjykatën kushtetuse, ne kemi votuar në uh, ngritin e kësaj uh, byroje, që më parë, së bashku me partin socialiste dhe uh, deputetët e te, uh, majorancës, dhe më pasë debati është rikëthyër për këtë papajtu shmërisë që vlerësoj gjykata uh, kushtet puse, uh, dhe natyrisht ka patu disa qëndrimet të ndryshme për të pritur Komisione Venecias, pra për të gjukuar vendosjen e biros në kuadrin e gjithë ndryshimeve që do të psoj sistemi ynë kushtetues dhe e, ligjor, apo për të bërmë për para. Ju e dini që ka patur një sistem të Partisë Demokratike para disa javësh, që kjo gjithë të ndodhëme njëherë, ne kemi që nda kort, dhe në momentin që qeveria ka kaluar këte iniciativë, Por ta ka, ka pato një reagim tjetë që duhet pritur uh, uh, përfundimisht opinioni uh, përfundimtari i Komisionit Venecias. Kërë që dhe për këtë qështë, unë kam besin plot që do të realizohet edhe në përputhje me rekomendimet e Komisionit uh, Venecias dhe në përputhje me gjithë kradin e reformës në drejtësi. Gjithë mund ka nevoj për impulse të reja, por uh, Natyrisht që jam jo gjithmonë në, në pajtu shmërit plot, me ata që të gjithdo impuls shikojnë në një ndërim ministri, a zënës ministri, apo drejtori. Gjithdo konfliktim artificial, absolutisht që na shfokuson nga prioritetet kërësore që ka vëndi dhe që mendoj që janë përbashta, jetëm për mazhorancën, po edhe për opozitën.